Me betejën parlamentare në Prag, qëndrimet e palve janë shumë larg sa i takon ndryshimit të sistemit zgjedhor. Socialistët rrëzuan pa marrë në shqyrtim kërkesën e Lëvizjes Socialiste për Integrim për listat e hapura. Jam kundër për shkak se sistemi zgjedhor që kemi nuk është një sistem i vjetër, me këtë sistem janë bërë vetëm dy palë zgjedhje. Nëse pas këtyre zgjedhjeve do të ketë diskutime për të diskutuar rrënjësisht sistemin zgjedhor në Shqipëri, burim ta bëjmë, por këto nuk mund ta bëjmë sot. Përfshir këtu edhe një propozim që ka të bëjë me listat e hapura. Lëvizja Socialiste për Integrim nuk nguroi t'i kujtoi socialistëve 2008-ën, kohë kur bashkë me një grup deputetësh u fut në grevurie kundër marrëveshjes së Partisë Socialiste dhe asaj Demokratike për hartimin e kodit të ri zgjedhor që penalizonte të veçlit. Ka qenë raporte të vështira, ka qenë një zgjedhje e rrufeshme, ju e kujtoni historinë e vitit 2008, ku ne kemi propozuar dhe sot e rimarrim duke besuar që një klimë e re, më konstruktive, më e qetë dhe që lexon se çka ndodhi ndër vite, krijonte një hapësirë të re për ta rimarrë çështjen, ku besoj që rimarrja nuk ka sepse të jetë një tabu. Dhe nuk besoj që duhet të ketë të shqetësuar nga kërkënd, pasi nuk ka të bëj me interesin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po ka të bëj me interesin e një procesi sa më të shëndetshëm dhe sa më përfaqësues. Demokratët nuk u përfshin në debatin lista të hapura apo të mbyllura, por këmbgulën në përdorimin e elektronikës. Mbështetja publike për kërkesën e saj nuk mungoi nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Teknologjia në votim do të zgjidhë një numër të madh çështje thelpsore të standardeve të zgjedhjeve, por ajo që është e qartë, majoranca ka bërë çmos për të avonuar deri në këtë fazë për të thënë që nuk ka më kohë. Justifikimin me kohën ne nuk e pranojmë majorancës. Në 2012-ën, sipas zotit Bylyk Bashi, kërkoheshin 1.5 deri në 2 vjet kohë për të arritur një projekt kombëtar për këtë çështje dhe unë ndaj një qëndrim me zotin Bylyk Bashi të mbajtur në vitin 2012. Një votim cilin ne mbështesim, është qëndrimi ynë është ky që ekspertiza më e mirë në këtë çështje është OSB Odiri, do të ishte shumë e vërtetë të shpreheshin ata se si duhet procedonim lidhur me këtë çështje për te debateve tona politike. 5 muaj nga zgjedhjet parlamentare, reforma zgjedhore është në pikën zero. Ajo nuk ka një produkt konkret. Ndërkohë në mbledhjen e parë për këtë vit, palët rënë dakord për hartimin e një liste për çështjet që duhen dakordsuar politikisht.